Pune că ne marzoi avocatul. Si? O cu ăștia avocatia, po? Ok. Vlefsimin si të liqën dalimit me personit në njëtim tire Suleiman Alderbishi dhe caktimin e masës sigurimit personal me karakter shtrëngues atë të arrestit në Burg, gjykata disponon me këtë vendimare duke marrë parasysh çështje në cila për gjykatën paraqet një shkatë rreziku shumë të lartë, që pasojat në rastin konkret janë të rënda dhe kjo dispozit në fakt shkon në paragrafin e 3, që do të thotë shkalla e rrezikut është shumë më e lartë se ajo që në fakt paraqitet në rastin konkret. Referohen detyrime që përmbushen nga palët pikërisht në kushtet e funksionimit të një shërbimi shëndetësor falas dhe që imponohen palëve që të hynë deri në detyrime dhe ndaj të tretë dhe për të përballuar kostot e këtyre shërbimeve që në fakt i takojnë shtetit. Por që për këto lloj elementësh, nëse do të referohen në raport me vepra të tjera të kryera për shkak të detyrës punojësve të tjerë, është pjesë e hetimit dhe gjykata nuk del jashtë të konfigurimit për efekt të dhënave paraprake që disponon, por që absolutisht dyshimi është i një shkalle që mund të ketë edhe momente të tjera, cilat mund të konsiderohen në kuadër të bashkëpunimit apo veprave të tjera për shkak të detyrës, por që në rastin konkret në konfigurimin e kësaj vepre, ky person në kontaktet dhe të marrëdhëniet me pjesën e viktimës, aq më shumë që prezumohet që është dhënë gjithë ky shërbim kjo lloj vlere dhe në fund vdekja normal nuk ka ardhur për shkak tyre, se nuk është pasojë drejt për drejt, por në referim të vlerave, gjykata e çmon që kjo vepër duhet i sugjeroj akuzës që ta kualifikojë në kuptim të paragrafit të fundit të mashtrimit për shkak të pasojave të rënda të sjella dhe në këtë kuadër. E gjithsesi, qënë brënda konfigurimit të saj vepre, qovë dhe të mashtrimit në paragrafin e parë, si kur tishtë edhe një vlerë krejtë e limituar, marë parasysh sensibilitetin e situatës, gjëndje në cilën ndodhet publiku shqiptar, po dhe a i mbarë botëror, në raport me këtë smundje, që ka sjellë pasoja të mëdha në kuptimin ekonomik, por dhe në kuptimin psikologjik të gjithë shtetasve që përjetojnë një lloj frike, terrori, të abuzohet me këtë lloj ndjenje, është diçka jashtëzakonisht e rëndë. Gjykata absolutisht që nuk bën dyshim fare masën e sigurimit në arrest, qoftë në afat apo pa afat, siç kërkohet nga mbrojtja, por është masa më evidente që të parandaloj në çdo lloj mënyre, çdo lloj veprimi, qoftë edhe lindjes një mendimi që në këtë lloj situate krijohet kjo formë abuzimi. Ditën e mirë, miropafshim.